Barini, kush është trener më i mirë, Montella apo Silvinho? Turqia ka trenerin 20 shkallë më lartë më të mirë se sa Shqipëria. Keq më vjen ta them, po ka orë pune, është treneri që ditë vlerësoj të rinjtë, nuk ka frikë ti fusi ata në fushë, luan futboll ofensiv, futboll pa frikë. Se edhe po nisi nga parimi makinave futi Marin. Futi Hasanin, futi Mitajin, futi Belçuna Trian dhe ata. 20 vjeç është Mitaj, pavarësisht se Hasanin 28. Po Hasanin çoi në European, pavarësisht Çiçë guximi ka Montella, luan me dytat linje 2005 titullar. Po ambëse me Gjorgjin Lujtë e Burrë tash. Po nuk e pavarësisht para ndeshjes të gjithë mendonin që Turqia e ka shumë slet. Me Gjorgjin është shumë më i lartë se sa sigurisht që nuk është pesë tregues të dyja skuadrave. Gjorgjia ishte era e parë që merrte pjesë apo tani European. Si në 2016. Jo detyrimisht të ndaj mendimin. Turqia nuk do ta kishte aq vështirë sa e pati. Se kjo bisedë